Qyre, sot ka me lu Kosova dhe Shqipnia. Po. Edhe na do të mund zej. Mund zej? Po. Po na s'kemi lu me të. O e di po ngëm, a ki po lejto që është nëzejën para se me një fush. Po. Edhe na që ashtu do të mund zej me bo tifo për ta. A, mu gëzu kur të japin gull. Po, se ngëm, bon vakia, nëse bon vakia jo, po sigur Kosova e jap gol. Qysh ja? Edhe na do të mu gëzu shumë, yeah! Oh. Po këshër pak, se ma thejve hume. Ku, ja ti s'po bëj ka me këshyrë këtë lojën, heq. E ku me këshyrën e? Ja, s'po di, a ki ti na ide? Nga, Ha. po dalë që të para tavoline. Ja, s'bon kurqysh. Pse mre? Ja, se me bo vakia me jap ata gol në kush me lejtoj tyne, se ko për tavoline, ju him push, për në një shtë nxo lejtar tyne, aj mo nuk lumë. E me dhonë këta të unë? Aj, që na thej televizorin për gëzimi krejt. Aj po dojshe me na lënë pa televizor krejt. Ja, televizorin e thej, masi kryet loja, se taj se e këshyrëm. E ku me këshyrën e lojën, bro, qa po thu? Ku me këshyrë? Di që të pej gjomi këshyre se bëll. Qysh be me dol jashtë me këshyrë lojën? O, je maj sigur, se nuk bash që po marrë hez, hygjëm, ti i kësa bërë gjën e gate pështën. E bro, këtu ka rrezik puna. Valloj, po rrezik është. Unë e duhet mu vetë mbrojt me diçka. E qysh mu vetë mbrojt? Po shkoj për marrë soqin e flija, po ullna qëto e lo veç pak sa me këqyr lojën edhe dashtoj krejt tavolinën e me televizor bëj çka dush. Soqin? Po. Hej, tu ka super ide. Çu, Qe, po shkoj çu shko merre, çu! Hej, që ti me pas ku mu knaq. Këheni qësh, unë e krej krejt salonin.